E ku jemi së rishbash të ndëruar shikues, gati tani për të zhvilluar edhe bisedën e parë në studio, si që paralajmërova edhe në fillim të këtij emisioni, do të flasim sa I përket infeksioneve urinare, të cilat, nga të cilat le të themi nuk është se kemi në ndonjë periudhë kur mund të themi që jemi më imun, ato mund të shfaqen në çdo kohë, në çdo moshë tek secili person, dhe është shumë e rëndësishme të dihen disa informata të rëndësishme sa I përket këtyre infeksioneve urinare dhe patjetër që në ato raste ku shfaqen të trajtohet. Kjo është e rëndësishme. Të gjitha këto do të mundohemi të flasim me doktorin e ftuar në studio, me mua është doktor Fahredin Veselaj, urolog. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Kënaqësit kemi gjithmonë në studio. Faleminderit për ftesën, përshëndetje për gjithë teleshikuesit e juaj. Unë thash që nuk është se ka një periudhë pauze për infeksioneve urinare, ani pse ndoshta jemi të prirur më shumë që gjatë verës të diskutojmë këto probleme, ndoshta për shkak edhe të rasteve më të shpeshta. Megjithatë edhe gjatë periudhës së dimrit, infeksionet urinare janë prezente. Por ndoshta për të nisur bisedën, çka konkretisht kuptojmë me infeksion urinar? Me infeksion urinar nën kuptojmë depërtimin e bakterieve patogjene, bakterie jo të mira, në rrugët urinare, duke filluar nga kanali urinar uretra, në fshikës të urinës, pastaj arritja atyre dhe në veshk, të cilat shkaktojnë reagim të organizmet tonë, që është theme simptome, e të cilat mund të jenë nga ato më të letat, deri më të rënja, më dje dhe vdekje pruse. Pra, depërtimi bakterieve dhe mikroorganizmave të ndryshme në rrugët urinare, shkaktojnë një infekcion urinar, duke që reguluar rutinën normale të shëndetit ton dhe duke nxitur organizmin ton që të reagojë ndaj asaj dhe ai reagim manifestohet me simptome. Është diçka e brendshme, doktor, apo është diçka që lidhet edhe me mënyrën e jetesës, ndonjë shkaktar I jashtëm? Shqyqar, në organizmin ton ekzistojnë sistemi imunitar, tash në kohë në Covidit, kemi shumë njerës kanë dëgjuar se qatë do thot imuniteti I organizmit. Pra, në organizmin ton ekzistojnë trupa mbrojtës, ekzistojnë rruzat të bardha të gjakut, por ngrezojnë edhe disa mekanizma tjerë mbrojtës nga sprej limfocitëve, pastaj antitrupave të ndryshëm ndaj smundjeve të ndryshëm, të cilët në forma të ndryshme na mbrojnë. Megjithatë, për dallim nga smundjet e ndryshme virale për të cilët tash janë tema, siç është gripi sezonal apo edhe infeksionet tjera, siç është Covidi, infeksionet e rrugëve urinare janë infeksione më të shpesha të shkaktuara nga bakteriet. Dhe ato më së shpeshti nga bakteriet të cilat vetë I kemi në organizmin e tonë. Aktivizohen. Të cilat aktivizohen, në fakt ato kalojnë kufirin, kalojnë në rrugët urinare. Zakonisht bakteriet më të shpesha të cilat shkaktojnë infeksionin urinar janë bakteriet të cilat në një formë I kemi mike, por në rrugët e tretës, dhe më thonë në zorën e trash, si që është Escherichia coli, proteusi, e plot klepsiella, e plot bakterie tjera, apo stafilokoki, që është bakterie të cilën kemi në lëkurë. Pra, prania këtyre bakterieve në vendet e duhura, organizmi ton e mbron organizmin ton, por nëse këto bakterie kalojnë në rrugët urinare, apo shpesh edhe në rrugët urogenitale dhe genitale, atëherë shkaktojnë infekcione qofshin të izoluara urinare, apo qofshin infekcione të përbashkëta urogenitale. Dhe bakterie të cilat më së shpeshti atakojnë është pikrisht Escherichia coli, Staphylococcus aureus, por ka edhe bakterie tjera. Madje nga opinionet e mia për stafilokokën ekziston një lloj fobie, dhe shpeshherë pacientët kur vinë në spital apo në klinik, u doktor e pas na Escherichia coli dhe në start morri një frikë nga kjo Escherichia coli, që në fakt është si dhe gjitha bakterie tjera, shkaktojnë infekcion nga ato më të leta deri në më të rëndë, dhe I cili normal që dhe shërohet. Sigurisht. Ndërkohë, me qenë se jemi dhe në stinën e dimrit, më thash pak që ndoshta verës se kemi këtë tendencën që më shumë të dëgjojmë për infeksionet urinare. Pse, çka është ka këtë ndoshta këtë ndryshimi, le të them, sezona e dimër edhe verë në këtë problematikë? Okej, tani infeksionet urinare e para përfshin të dy gjinitë. Do shtë janë pak më të shpesha të gjinia femrore të femrat, pas të moshës e mesme. Pra moshën e mesme nga 18 dhe 25 vjeqë më shumë të përfshin infekcionit urinare, por infekcionit urinare janë të praneshëm edhe të fëmijet nga përsa lindja e deri në moshat më të vjetra të pleqëris. Sigurisht, në sezonin e verës mund të ketë edhe realisht ka infekcion urinare më tepër për shkak të djersitjes, për shkak pjesëmarrjes në përpishina, për shkak konsumimit më pak të lëngjeve, për detit e gjitha,
pra infeksionet urinore relativisht janë më të shpesha gjatë sezonës së virit. Mirë po, kjo nuk është një rritje shumë e madhe pasi që infeksionet urinore kemi në çdo periudhë, edhe aktualisht në periudhën që jemi ka shumë infeksione urinore të gjitha kategoritë. Ka raste ku ngatrohen ato me ndonjë ftohje, doktor? Që ndoshta mundet me na jap një indikacion që mund kemi edhe ndonjë infeksion. Përveç infeksioneve të fëmijët e vegjël, sidomos para moshës 1 vjeçare apo edhe 2 vjeçare, në të cilën simptomat nuk janë tipike dhe shpeshherë fëmijët janë të dobët, janë të zbehtë, shpeshherë kanë temperatura, kanë oreks të dobët, nuk zhvillohen mjaftueshëm ashtu si kanë si çdo prind që ka qef. Pra janë pas simptome tipike dhe shpesher e shtinë dhe mjekun e lajthitje në kuptimin e diagnostifikimit, pasi që infekcionet e rrugëve respiratore janë më të shpesha, dhe si të tilla nga njëherë diagnostifikohen më me vonesë, duke u trajtuar si infekcione, si gjendje me temperaturë, qoftë nga dyshimi se janë nga po i dalin dhëmbët, apo nga infekcionet vërtet që janë të rrugëve respiratore, dhe dedikon edhe nga vështirësia në morjen korekte të analizës urinës, Pra, në këtë moshë, infekcionet urinore nuk kanë simptoma tipike dhe trajtohen më me vonesë, ndërsa te kategori tjera, infekcionet urinore kanë simptome, dhe ato simptome janë ose nga fshikza urinës, të cilat manifestohen si urinime të shpesha, urinime me dhembje, urinime me djegësim, urinime me ndërprerje, ndjenë për mos zbrazjet urinës, urinime gjatë natës, Pra, simptome kryesisht irritative të cilët irritojnë, por të cilat shpesher nuk shkaktojnë gjendje me temperaturë. Pra, për edhe për këtë arsye, për hirë me kuptu me letë dhe teleshikusit, edhe ne infekcionit të ndajnë në infekcionit e rrugëve të poshtë më urinare, që në mësën infekcionit e fshikzës urinës, dhe infekcionit e rrugëve të si për më urinare, që në nënkuptojmë infekcionit e veshkëve. E të cilat janë infekcione shumë më serioze, japin simptoma krejt tjera nga infekcionet e rrugëve të poshtë urinore, pasi që çdo kush që ka infekcion të veshkëve, atë është një gjendje më e rëndë, një gjendje me temperaturë, një gjendje me dhëmbje në bel, pastaj një gjendje pa oreks, është një pacientat vërtet janë gjendje të smurë, që a thonë me shumë simptome. Të një kategori e pacientëve infekcione mund të dajmë dhe nëse infekcione të cilat janë akute, sa po kanë fillu, fillojnë bërshëm, për 24 orë fillojnë infekcioni me urinime të shpesha, djekësim, shpeshes edhe urinime me gjak. Por në disa raste infekcioni shkon në mënyrë graduale, dhe themi infekcion kronik. Dhe më thonë ai, jo vetëm që fillon ka dalë, i ka simptomet më të nga dalshme, dhe e ka atë mundësin e ri për sëritjes, dhe më thonë, dhe kjo nështë ta gjoja ma karakteristike që i dalon për infekcioneve tjera, infekcionet të rrugëve urinore është pikrisht fakti se këto infekcione din të ri për sëritën. Janë të shpeshta dhe shpesher kategorine caktuar të njerëzve të pacientave i godet ma tepër. Tani, këtu është qështje edhe imuniteti, por këtu qështje ndikojnë edhe shumë faktor tjerë. Qoftë konsumimi i pak të lëngjeve, qoftë puna në ambjentet më të ngrohta, qoftë probleme tjera me kapslëk ose me obstipacion, qoftë smundje tjera shoqëruese që mund të ketë pacienti, si që smundja sheqerit, smundjet e vjetra të veshkëve, shtatzania, për shembull, do e favorizoj problemet me gurë në rrugët urinare, jeta në qift, partneriteti, dhe më thonë të gjitha procedurat më sanej kur ka nevoj me borë për qëllimit, mjekimit, caktuara. Pra tani janë disa gjendje të cilat me gjithat e favorizojnë. Konsumimi ka njerë edhe i barnave, caktumë si që janë imunosupresivet. Pra janë disa kategori edhe disa gjendje të cilat e rritin shansën nëse mundësin për infekcion. Për zhvillu infekcion urinar. Po natura se doktor, pra kur i kemi këto shenja, qoftë me më shumë vështirësi, qoftë edhe me simptoma klinike më të lehta, sa është të rëndësishme që të kërkohet të ndihmë dhe të trajtohet? Që ka ndodhë me ato infekcione që nuk trajtohen në njërën e duhur, në kohën e duhur? Absolutisht. Njëra ma e mirë për shërimin e smundjes është diagnostifikimi i hershëm dhe trajtimi i hershëm. Simptomet, infekcionet e rrugëve të poshtë me urinar, apo që themi infekcionet e thjeshta, kur nuk kemi
të shoqëruara me smundje tjetra, siç e përmendën smundja e sheqerit, janë infeksione relativisht më të rralla, por edhe infeksione të cilat edhe kur ndodhin rastësisht, ndodhin në një moment caktuar dhe ato shërohen shpejt. Dhe mundësia për më përsëritje shumë e vogël. Për shembull, shpeshherë shohim infeksione që vjen në paciente që nis femërore, e cila ka një infeksion të rastësishëm urinar dhe I cili me një terapi pasam 1 ditore ose 3 ditore, maksimalisht 7 ditore, ajo shërohet. Pse nuk ka smundje tjera shoqëruese. Dhe një kategori tjetër, të cilat megjithatë e kanë atë prirën për recidivitet ose për përsëritje, që është karakteristike, dhe ajo që ka duhet bërë, çdo mjek, e para të dëgjoj me kujdes një anamnezë, se cilat janë simptomet të dyshoj për një infekcion urinar, pavarësisht thash prej moshës gjinisë të secilit pacient, dhe në Kosovë ekzistojnë mundësi shumë të mira për diagnostifikim, pasi që gotin gjithandej kemi qendrat edhe laboratore të mjaftueshme ku me një analizë të thjeshtë të urinës mund të dyshohet për infekcion, por nuk mund të konkludohet se ka infekcion, pasi që shpeshherë në analizë të urinës mund ndodhet edhe prania leukocitëve dhe bakterieve me ekzistuesin lloj zhytje, figurativisht këtë po e them, dhe jo gjithherë ka nevojë me marr antibiotik. Mirë po, ekzaminimi mikrobiologjik, asa bërja e analizës e urinë kulturës, gjithsesi tregon sakt se pacientin e fjalë ka infekcion apo s'ka infekcion. Dhe këtu infekcione mund të trajtoj gjithandej nga mjekët e përgjithshëm, mjekët e mjekësisë familjare, pediatrat nëse është pyetje për fëmijë, e deri te mjekët e lëmive të subspecializuar siç janë nefrologët dhe neurologët. Pra diagnostifikimi është shumë I lehtë, pasi që thash përveç analizave laboratorike mjafton një ultrazë ose një ultratingull të bëhet gjatë vizitës për të parë gjendjet reale të pacientit dhe për të konstatuar a kemi të bëjmë një infeksion të thjeshtë pa komplikime apo kemi të bëjmë me një infeksion në cilën është I shoqëruar me probleme tjera, qoftë për mos brazin e fshikës urinës, qoftë me smundje shoqëruese siç është diabeti apo praninë e gurëve, smundje të ndryshme neurologjike të cilat kanë njëherë manifestohen edhe me probleme urinare. A mundet një infekcion I thjesht, doktor, që në rast se nuk trajtohet në mënyrën e duhur të bëhet një problematikë e madhe shëndetësore? Sigurisht, po, se thash infeksioni fillon si një infekcion I thjesht në fshikës të urinës, me simptoma urinime të shpesha, djegësime, të cilat shpeshherë pacientët I ngatrojnë me fjalën jam ftofur për shkak motit ose për shkak mbajtjes gjatë të urinës, pamundësisë për të shkuar çdo në banjo, që unë konsideroj që një prej shkaktarëve të infeksionit shpeshherë është te mbajtja e gjatë të urinës. Dhe një jargon krejt tjetër, shpeshherë I thënë pacientët më mirë është të shkuar me kohë në të urinuar në një banjo, sado pak që plëtsëm standardet se sa mbajtja e tej zgjatër e urinës, pasi që ajo shton e rrit mundësin për shumë fishimin e infekcionit dhe mandje edhe shkurën e arritin infekcionit dhe në veshkë. Pra, një infekcion I patrajtuar mund të shoqërohet me infekcion të rëndë, do më thonë të inveshkëve, I cili sigurisht që atër gjithësësi pa tjetër se ka nevoj me u trajtu për shak të gjendës e rëndë të pacientave. Në disa raste, nëse kemi vënesa në trajtim, jo vetëm se duhet hospitalizimi, por nga njëherë pacienti mund të kalojë në një gjendje jashtë zakonisht të rëndë, që ne thëmë një gjendje urosepse, kusht krejt infekcioni shpërndahet në gjak dhe pastaj është një gjendje shumë rëndë. E veçanërisht, kjo vlen për kategorinë e pacientave të cilët kanë ndonjë smundje shoqëruese, sidomos nëse kanë smundje sheqerit, në këtë rast diabeti, kanë probleme me zemër, kanë ndonjë gurë në rrugët urinare, përdorin barna për smundje të ndryshme, qoftë degenerative apo për smundje të tumore, për shkak se janë citostatikët, dhe për këtë kategori vërtet smundja dhe më kanë shumë fatale. Dhe në një periudhë të jetës së gruave, doktor, të shtatzanisë, dëgjojmë shumë shpesh për infeksionet urinare. Ato infeksionet pra që shfaqen për shkak të shtatzanisë, sa janë të rrezikshme, sa din të jenë të rrezikshme? Pse është ka që nevojshme që të bëhen kontrollat rutinë të analizës urinës? Sigurisht se infeksionet urinare janë bukur të shpesha, ndoshta më të shpeshta janë në periudhën e planifikimit familjar të çiftet, e veçanërisht e femrat. Prandaj të gjitha femrat të cilët planifikojnë, se çiftet planifikojnë për planifikim familjar, para përkësh do t'ju rekomendoja që të bëjnë ekzaminimet për të hulumtuar se kanë infekcion urinar apo jo, gjithsesi një kontroll rutinë të veshkeve. Po si çift, po. Një pasi që infeksionet edhe transmetohen, pastaj të shumicën e rrallës janë edhe infeksionet urogenitale dhe
është pamundur trajtimi I një problemi infeksionit urinar pa trajtimin e komplet të çiftit, pasi që thash ato në për këtë kategori po flasim, të cilët veç planifikojnë familje, domethënë ato janë infeksione të çiftit. Dhe nëse çifti nuk ka infeksion urinar, atëherë mundësia për planifikim familjar të shëndosh dhe pa probleme është gjithsesi është shumë më e madhe. Tani të shtat zonat çdo sen ndryshon, është një gjendje e re, një gjendje më ndryshe dhe mundësia për infeksion urinar shtohet shumë më tepër. Ndonëse nuk ka ndaj nuk isha thënë se shtat zonat kanë tepër shumë prirje për infeksion. Mm. Por megjithatë në 1% të vogël shanca është më e madhe e sidomos ato shtat zona të cilat veç kanë hinë në shtat zonë me një infeksion të mundshëm shumë urinar. Trajtohen edhe ato diagnostikime shumë I lehtë pavarësisht prej periudhës së shtat zonës duhet trajtuar sigurisht kujdesin më të madh duhet të kenë në 3 muajin e parë kur ende siç thojmë në mjeksi nuk është beba ende nuk ka fryti nuk ka krijuar organet është në fazën e formimit të organeve dhe përzgjedhja antibiotikeve atëherë duhet të bëhet shumë më strikte, domethënë ka antibiotik që gjithsesi përdoren në këtë periudhë dhe mund të përdoren pandonjë telashe dhe për këtë jo vetëm që literatura shkruan, por ne kemi përvoja gjata tash nëse 20 vite. Në periudhat tjera të për 3 muajin e dytë dhe të tretë të shtatzanis, gjithsesi mundësia për infeksion shtohet tash për shkak të edemës, për shkak presionit që bëhet shikzës të urinës, për shkak problemeve kanë njëherë edhe me jashtëqitje, të cilat gjithsesi kanë impakt në rritjen e mundësisë për infeksion urinar. Këto infeksione trajtohen pa problem. Edhe në periudhën e lindjes, duhet pasur kujdes në periudhën para lindjes, që pacientët të janë të ekzaminuar në mënyrë që mos të kenë mos të hynë qoftë në lindje normale, qoftë në operacione me një infekcion, pasi që mundësia e komplikimit që shtohet. Ndërkohë, doktor, çfarë mund të bëjmë në kushte shtëpie në këtë periudhë ku jemi për të mbrojtur? Sa do pak që kemi mundësi për këtyre infekcioneve urinare? Ushqimi I shëndetshëm, ushqimi I cili në vete përmban ka shumë fibra, dhe më thonë, konsumimi I pemëve, perimeve, I mjaftushëm, kisha thonë, në mënyrë që mos të kenë probleme me obstipacion apo jashtëqitje, pasi që personat të cilat kanë probleme të tilla kanë mundësi shumë të mëdha të infeksionit për shkak se ata bakteriet në zor trash ka më tepër. Tualeta e rregullt. Mos mbajtja e gjatë e urinës. Shpeshherë njerëzit nuk konsumojnë ujë në rrethonat e caktuara nga frika se mos do të kenë nevojë. Nuk janë në shtëpi edhe do të kenë nevojë për. Dhe kjo prandaj duhet shmangur këtyre si datave. Kontrollat e rregullta, vizitat e rregullta të gjitha kategorive, thashë të fëmijët nuk ka simptome dhe prania në infeksionit urinar nxit hulumtimin e më të tjeshëm, pra duhet dyshuar. Dhe në rast se ka infeksion, duhet trajtuar. Tani duhet hulumtuar edhe arsyet shkaqet që kanë sjell, a mos ka arsye shoqëruese, dhe nëse ka arsye shoqëruese duhet trajtuar problemin shoqërues. Duhet mos përdorë antibiotik pa recept, pa konsultim me mjekun, pasi që një prej karakteristikave më të dobta që kanë bakteriet në rrugët urinare, se shpejt krijojnë rezistencë në antibiotik. Dhe jo gjithë shumë herë neve në vjen pacienti I cili e ki të vështirë me zgjallë antibiotikin si mjadhon, për shkak se një kohë të gjatë a I ka përdorë... është bërë imun. Imun, qoftë pa kriterë, qoftë nështë edhe me përzgjedhën e vet mjekve. Dhe hapi tjetër, në një kategori e caktuar mas shënimit e infeksionit, gjithsesi që duhet rekomenduar pacientëve një terapi profilaktike. Pra, duhet zgjedhur një urinë septik, apo një antibiotik më të lehtë, të cilën duhet rekomenduar për një kohë më të gjatë ta përdoret në një dozë të vogël, I cili do të zvogloj mundësinë e depërtimit të bakterive në rrugët urinare dhe me këtë do të garantoj një zvoglim të përsëritjes infeksionit urinar. Pra, këto kishin që me qenë rekomendimet e mija, dhe më thonë, më tepër lëngje, më tepër pemperime, me pas pacientët edhe rekreativitet, si them, në gjendjet të mbyllura, gjendjet të cilat nuk ka aktivitet, shpesher qëndrimi I ullur, qëndrimi në venet të mbyllura, gjithsesi e favorizon.
Dhe krejt për fund, doktor, se me qenë se jemi edhe në fund vit, si ka qenë për klinika në këj vit? Sa ka qenë fluksi pacientëve, sa keni pas shumëncimi u përgjith? Që thëmë të drejten, donë se viti kaluar ishte sfida ma madhe kur filloj pandemija, mënyra se si me reaguën në rrethonat e pandemisë. Që thëmë të drejten, është një viti cili ka pas shumë punë, ka pas shumë sfida. Urologjia, infekcionit urinare janë një prej kategorive që ma të shpesht që kemë në klinikë. Mirë po dhe kategorit tjera janë shumë të prezentuara. Pacientët e vlerësojnë, por mendoj që ka qenë një vit me shumë suksese edhe me shumë punë në të gjitha, në të gjitha fallojet e probleme urologjike. Infekcionet janë një, por gurët, karcinomat janë probleme në vete. Unëroj që viti që vjen tjetë një viti në barë gjithashto dhe shumë shundet për juve stafin fillimisht dhe më pas edhe për të gjithë të tjere. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi si gjithë mund ju keshim në studio. Faleminderit për ftesën, për shëndetje dhe për gjithë të lëshikus të uroj shëndet gjithë dhe viti që do të vjen dhe të navjall shëndet mas pari në barësi, shëndetje obi të gjitha, por edhe fundin e pandemis, për shpresojmë. Shpresojmë edhe fundin e pandemis, ma dje që tash në këtë kohë sigurisht që bukur mirë po qëndrojmë, po uroj që ta kemi në kontrolë. Kemi në kujdatë shumë vazhdimisht. Faleminderit edhe njerë, doktor. Nërka që tani të ndëruar shikues, dhe të shkuputemi për pak marketing, do këthejmë më pasaj shumë shpejt me materialet e përgatit.